Edhe kom qef me ndajt me familje, kom Ti je qef me djalë nga pa. Prishtina? Po, kom qef që me dalë si banor i thjeshtë, se kur e kuptoj njerëz se kush je, atër sillen ndryshe. Unë kom qef mu sill tamam si sille me krejt tjertë. S'jam, se çka kom bri, për shembull një jetën profesionale, duhet me kanë reflektim i për jetës personale. Ajo jeta personale është sa afër e ki familjen, qysh sillesh me fëmijë, qysh sillesh me prind, qysh sillesh me shok, kusheri, daja, migja, ajo është më kryesorja. Kthena te kufini, momenti kur e ka lut kufinin me familjen, vendimet që u marrën në atë kohë dhe sa vështirë ka qenë. Po. Kush ishte Toni në 89-ën? Një fëmijë që shkoj në shkollë, kanë 18 nëntorit, e normalja atje. Filloi lufta, lufta pa u bo eksplozimi. Fillon që na i hjekshin ata njerëzit që janë kanë në funksione. Për shembull, babi u kanë shefi i qendrës kompjuterike Garniçall dhe Pasha në Prishtinë. Edhe i kanë tregu se kanë me ardhë mbas Satina. Se migjën e kom pas shumë të lidhur me politikë. Ai ka bo 3 vjet burg në Shkup. Edhe ajo është një hero i Kosovës, ajo është Muharrem Dovolani që ka pru kejtan për Amerike këto, për UÇK-n. Edhe alo sot e sot bën punë. Po unë veç ja kom thonë emnin se ai ka mu i dhnu tash, se ka qep me ja përmend emnin për kështë sende. E mund t'i merresh gjenerata për shembull. Po kom pas Jo, shembla për me shumë të mirë në shtëpi, edhe ndaj. për që ata edhe kur kesh të lujt bile me satin për jashta, edhe veç kur erdh babi ta hyn kerr, 15 vjeç, shkuj e mur motrën dhe vllahun, hepëm kerr edhe hekëm. Kur shkumnit për me kalu kufinin në Itali, ai i kufitari tha, ti e ki emnin që i ndjekun, s'mundem me i vnu full pasaportit. Veç meri pasaportet, ik për këti shteti dhe mos u kthe ma. Ai Sloveni na ka ndimu, se me thonë, se emni babi temu kanë në atë kohë gazet, në faqet partë. Që është dashtë, aloj kam atë gazet. Që ajo na kam ndimu me i marrë letrat në Amerikë, se këna politik azil në atje.